Përshëndetje të dashur miq, ja ku takuam përsëri në kanalin tim në kuzhinë me zonjën Valbuna. Sot kam zgjedhur një recetë shumë të thjeshtë, por shumë të shijshme, që do ta gatuajmë në festat e fundvitit që po afrojnë. Prandaj kam zgjedhur pikërisht sot këtë recetë. Kjo recetë quhet palltegjana të mbushur me mish të grirë dhe me prosciutto. Përbërësit që duhen për përgatitjen e kësaj recete janë 1 kilogrami palltegjana të zi, 200 gram mish të grirë, 200 gram prosciutto, një kokër qep e vogël, jo shumë e madhe, 2 thelbi hudre, krip, piper, rigon dhe vaj. Për përgatitjen e recetës, fillojmë në fillim bëjmë përgatitjen e palltegjanave të zi. Në fillim do ta heqim lëkurën sipër pra, në mënyrë që t'ia japim palltegjanit formën dhe masinë që duam pra. Do t'i presim në feta. Feta nuk do t'jetë shumë e hollë, ka sa me shikoni mua pra. Dhe do ta shikoni që deri në fund ta preni në mënyrë të rregullt. Kështu pra siç më shikoni mua. Kjo është një recetë plotësuese, pra nuk është recetë bazë, prandaj sasia e përbërësve është në basitë e personave që do të gatuash pra. Nga sasia palltegjanave që kishim ne, kanë dalë 12 feta palltegjana të rregullt. Tani do t'i hedhim një sasi uji, sepse do t'i lëmë në lëng kripe derisa të bëjmë kiman gati. Për një 10 minuta nuk ka nevojë më. Do t'i hedhim këtu. Dhe do t'ia hedhim edhe një lugë kripe. Sasia kripës që ja hedhim tash nuk ka shumë rëndësi sepse do të shpërlahen mirë dhe do të shtrydhen, pra një lugë gjelle. Do t'i lëmë në lëng kripe për 10 minuta. Ndërkohë ndezim stufën dhe bëjmë gati mishin e grirë pra për të mbushur palltegjanat. Hedhim 2 lugë vaj të plota. Në kubik, por në kubik të hollë. Pra sepse do të bëjmë mbushjen edhe duhet që qepa të shkrihet tek mishi i grirë, pra të dëgjohet aroma, por mos të shikohet. Hedhim qepën dhe skuqim derisa të marrin ngjyrën e bukur që kemi thënë na, ngjyrën e florës. Dhe bëjmë edhe një sasi të mishit. Dhe i vazhdojmë përzim. Kemi thënë edhe herë tjera, në një moment të duket sikur të ngjitet, po më mrapa e lëshon lëngun e vet dhe bëhet shumë e mirë. E ka thith komplet lëngun, prandaj do të bëjmë hedhjen e hudrave që kemi gri. Do ta bëjmë hedhjen e rigunit pra, jo shumë, duke e shikuar edhe me sy, sepse sasia e mishit nuk është shumë e madhe, pra e 200 gram mish. Hedhim edhe piperin. I edha gjithmonë kemi thënë sipas dëshirës pra. Nuk ka nevojë mos, disa njerëz nuk i preferojnë shumë, disa të tjerë duan më shumë. Do t'ja hedhim edhe një sasi 8 kusht të djegës, pra jo shumë. Kripën. Edhe një sasi kripe. Dhe vazhdojmë. Tani në këtë moment do t'ja hedhim ose një kokër domosje të freskët, ose unë do t'ja hedh një lugë sal, sepse salsën e kam bërë vetë dhe e kam të freskët. Tamen sa një kokër domosje.
Dhe do ta përzim në mënyrë që mos të ngele pas një pikë në u, pra mirë që do t'jetë pa asë një pije langë. Do t'a thajnë komplet langë. Dhe të ta vendosim tek tasti i vogël që ta kemi gati për mbushjen e patligjonave. Me mbushjen marrëm punë, tani do t'i shikojmë patligjonat, pra ja si e kanë nxjerrë lëngun e hidhur, që gjithmonë kur të gatojmë patligjonat do t'a derdhim, pra këtu do t'i shpërlajmë me ujë të pastër. I kemi shpërlar me ujë të pastër, i kemi tharë dhe tani do të vazhdojmë t'i skuqim. Kemi vendosur tiganin në zjarr, hedhim një sasi vaj jo shumë të madhe dhe nëse na duhet prapë ja shtojmë. Dhe i vendosim nga një të skuqim. Do t'i shikojmë, që rrotullojmë në anën tjetër, pra në atë moment që kanë mërë të ngjyrë, do t'i rrotullojmë pas, kemi se filam më tepër, dhe avash i rrotullojmë të gjithë. Tani hiqem avash dhe i lëm të pullojë pra vojë. Dhe një kosisht tek pijata ose ku kemi vendosur, vendosim 1 litër kuzhine në mënyrë që t'ja thithin vajin e tepër. Tani kemi bërë të gjitha gati, vazhdojmë me mbushjen e patligjonave pra. I vendosim prosciutën në fillim, sipër prosciutës vendosim patligjonin. Në një vend që të duket se është i trash, mund t'ja hapësh pak me lugë. Tani e përzim mbushjen pra, dhe vazhdojmë t'ja hidhim çdo patligjoni në zemër. Pra vendosim në qendër dhe me majën e lugës ja hapim në gjithë sasinë e patligjonit. Kështu veprojmë edhe për të tjerët. Dhe vazhdojmë e mbështjellin pra. Dhe ja vendosim stigadentin ose shkopin e dhëmbëve si doni dhe i vendosim tek tava për t'i pikur. Kështu veprojmë edhe për të tjerët. Sepse tham është një recetë plotësuese pra, nuk është një gatim i mirëfillt, këtë mund ta përdorim edhe në jetën e përditshme, nuk është se nuk e gatuaj, por për fund viti, si recetë plotësuese në tavolinën e festave, është me shumë shije dhe shumë e mirë. Prandaj ja u rekomandoj dhe kam zgjedhur pikërisht për ju këtë recetë sot. Ja, pra dhe patligjonat mbushur me mish të grirë dhe me prosciutto janë gati për furrë në temperaturën 200 gradë për 15 minuta, por edhe do t'i shikojmë. Pra dhe receta ka përfunduar, duke ju uruar gëzuar festat. Është një ushqim shumë i shijshëm dhe shumë i lehtë. Prandaj mos hezitoni ta gatuani. Miru pafshim, shiu në videon e radhës, mos harroni të bëni subscribe të kanalin.